Parashikimi i motit në RTSH. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, ju njoh me prognozën sinoptike në radio televizionin e shqiptar duke analizuar atmosferën në nivel europian. Një shtjellë ciklonike po formohet në gjerësitë gjeografike të Mesdheut, ku pritet të ndikojë Ballkanin perëndimor, duke sjellë rreshtje shiu edhe stuhi në territorin e Shqipërisë. Pra në vendin ton për orët e mbrëmjes do të kemi rreshtje shiu me stuhi të përqendruara në veri perëndim. Zona qendrore dhe juglinde do të jetë me vranësira dhe rreshtje të pakta, por temperaturat vijuan me rritje. Në zonat malore 4-17, zona qendrore 10-20 gradë, Bregdeti 12-22 gradë. Edhe në Kosovë për ditën e mërkurë moti do të jetë me vranësira dhe rreshtje shiu. Temperaturat parashikohen 5-8 gradë në mëngjes, 9-12 gradë në orët e mesditës. Për 24 orët e ardhshme në vendin ton, moti do tjetë me rreshtje shiu dhe stuhi në pjesën e parë të ditës. Pas dite, rreshtjet do të mbasin intensitet. Era do tjetë juglindje me shpejtësi 15 metër për sekond dhe dallgëzim të forcës 5 në ditë të hapur. Temperaturat do të zbresin në mesditë për shkak të rreshjeve. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj, ju lë në shoqëri të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.